Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Për të ndaluar rënjën e flokve, u duen vetëm këto dy përbërës që i gjeni në kuzhinën të uaj. Nëse ju bjen flokët, jasi të parandaloni rënjën e tyre me këtë maskë të pregatitur në kushtë e shtëpije. Përbërësit që u duen në pregatitje e kësa recete janë një vez, një banane, një lukë gjedhe mjaltë organik. Pas i siguroni të gjithë përbërësit, filoni me pregatitje në recetës. I hidhni të gjithë përbërësit në një shtrydhse. I shtrydhni mirë dhe i sa të formohet një masë homogene. Aplikoni maskën e pregatitur në flokë tuaj. Êshtë mirë që të aplikoni maskën pas i të keni larë flokët me shampo, për të siguruar që koka tjetë e pastor dhe të mosjet me ndyrë. Pas i aplikohet maska e mbështit një me një qese dhe e mbani për më shumë se dy orë në fund e lani kokën si zakonisht. Të gjithë përbërësit kontribojnë në formimin e rritje së flokut dhe në daljen e qimeve të reja. Për shumë, banania pengon formimin e majave të flokve, mjalti përmban vitamina dhe minerale që stimulojnë rritjen e flokut. Aja është i pasur gjithashtu me antioksidues që riparojnë në flokun e dëmtuar. Përbërësi kryesor të kjo mask është pa dyshim veza, e cila është një burim shumë i mirë i proteinës, Lëndur shqyve se kjo që ndihmon në rritjen e cilësisë më të mirë të floku tuaj. Po përveç kësaj maske, në flokun tuaj keni nevoj edhe për vitamina. Vitamina të cila do ju sugjerojmë në këtë video mund t'i përdorni nëse vuan nga rënje e flokut. Në kryet të listës për flok më të shëndecëm dhe më të fort që ndronë biotina. Biotina ose e një orë si vitamina B7 është e rëndësishme për qelizat brendat trupit trupi tuaj Nivellet e ulta të saj mund të shkaktojnë umbje të flokut, skuqet të lëkurës dhe thojnë të dobet. Ato mund të gjeni kryesisht edhe të kushime si që është e verda e vezve, dritrat e plota dhe mishi. Për një shëndet më të mirë të flokut në djetën tuaj ushqimore, nuk duhet të mungoj as minerali i hekurit. Qelizat e kuqet të gjakut ka në nevoj urgjente për hekur. Nivellet e ulta të hekurit mund të shkaktojnë edhe problemin e anemisë. Simptomat përfshinë në lodhje, lëkurë të zbehtë dhe rënje të flokët. Disa ushqime ku mund të gjeni hekurin me një cilësim mjaftë të mirë, është mishë e kujqë, zarzavatet, bishtajoret e të tjera. Në djetën tuaj ushqimore nuk duhet të mungoj asmarja e vitaminës C. Vitamina C është një burim shumë i mirë i djetës suaj shëndërcore. A të mund të gjeni kryesisht e këfrutat, agrumet dhe zarzavatet. Grëni e ushimeve që përmbajnë neku në të njëjtën kohë që ushjeni me vitaminën C, do t'ju ndihmoj që të thitni më mirë hekurin edhe gjithashtu të përfitoni më shumë për shëndetin e flokve. Edhe vitamina D është mjaftë aftër rëndësishme për shëndetin t'uaj kundër rënje së flokut. Vitamina D gjithashtu është rëndësishme për kockat, por a e dini se nivellet të ulta dhe sa janë të lidhura me humbje në flokut. Lëkura juaj merr vitaminën D përmes rrezeve të diellit, por shumë njerëz nuk mund të marrin mjaftueshëm vetëm përmes kësaj mënyre. Mund ta merrni shumë vitaminën D duke ngrënë peshk ose duke pirë qumësht. Zinku është një tjetër element vital që do ju ndihmojë për forcimin e flokut. Zinku mund të luajë një rol kryesor në krijimin e proteinave në flokun tuaj dhe qelizat e trera. Trupi juaj mund ta bëjë këtë në mënyrë natyrale, kështu ju që ju duhet ta merrni atë nga ushqimet ose suplementet shenjat e niveleve të ulta të zingut përfshinë në rënje të flokut, vështirësi në shërimi në një plagje dhe humbje të përsëritur të shijes ose nuhatjes. Unë ta amërë një këtë vitaminë më përmes produkteve si që është mishi, fasulet, arrat dhe farat, në mënyrë që të të ndikoni edhe në furcimi e shëndetit më të mirë të flokut tuaj. Erë pasere konsultohoni me mjekun tuaj për të bërë një trajtim më specifik, pasi qdo personës tunik dhe rënja mund tjetë të disi e ndryshmet. Rënja e flokut është një nga problemet që shkakton shqetësime, ma dhe në disa raste edhe episodet të angthi. Disa nga faktorët kryesor që shkaktojnë rënje të flokut janë në kushtet klimatike, mosha, nivelli lartë i stresit dhe djeta e varshë për Mungesa e balancës hormonale, faktori genetik, infekcionet e skalpit do kokës dhe, dhe duan pirja mund të shkaktojnë gjithashtu rënje të flokut. Ashtu si që mund të ndikojnë edhe përdorimi i produkteve të pasura me kimikate, disa medikamentet të caktuara në këtë dukuri, as pak të pëlqyër, ndikojnë edhe në sëmundit të caktuara si që janë të shregullimi tiroides, imunitet i dobet, anemi, mungja se e kurisi dhe sëmundje kronike. Mënyra e trajtimit të këti problemi në mënyrë naturale është e larmishme. Me gjitha të përparandikjes të tyre, një riu duhet i kushtoj vëmëndje hekurit në organizëm. Rëndësia e kurit për shëndetin e flokëve është shumë e veçanë. E kuri është e një nga ushqyesi të domës për një sërë funksionesht të organizmit, përfshirë këtu edhe prëdhimin e gjakut. Kur në organizëm ka nivele ulta të ullëta të hekurit, a i përthit dhe pozitat mbetura, përfshirë këtu edhe ato që përdoren për rritje në flokut. Kësisoj këj fundit njës të bjerë. Për para se të vendosni që të merë një suplementet të hekurit, sigurauni që po konsumoni mjaftuash më që janë të pasura me të, ku përfshien. Barishtet me gjithë dhe jeshile, mishi vicit, peshku, pula, gjeli detit, brokoli, thjerëzat, gocat e detit, farat e kungullit, fasulet, frutat e thata. Vitamina C është shumë e rëndësishme në përtitje në ekurit. Ekspertët këshilojnë nëse përveç e kurit që ka në probleme me flokun, duhet të sigurojnë që të marje mjaftueshën vitaminë C. Kjo fundit është do e domës për përthitje në sasive të nevojshme të ekurit. E fundit, por jo nga rëndësijan. Ekspertë të thonë se duhet të shmangni sa më shumë kafe në çajin gjatë vakteve tuaja sepse këto do të bllokojnë përthithjen e ekurit në organizmin tuaj. Tregoni gjithashtu të kujdesshëm edhe me larjen e flokut, pasi në disa raste mund të jenë një ndikim mjaft i madh në cilësinë e tij. Rënja e flokut nuk është vetëm një proces i pazakont që mund të ndodhë me kalimin e kohës. Ka disa ushqime që mund të ndihmojnë në kundërrënjen e flokut, të cilat mund të bëhen shpejt, pjes e djetës suaj u shqimore. Qaj e shil është i njohër për vetit e ti kuruese dhe pastruese, është një shpëtim për flokun tuaj, uaj, a i ndihmonë në rritjen dhe në daljen e flokut të ri. Mjafton afton konsumoni ose të shplani flokun me të për disa ja. Vaj kokosit që vjen nga pema e kokosit mund të përdore në shumë aspekte, si në kuzhin ashtu edhe për të trajtuar trupin dhe flokun tuaj. Duke që nëse përmban shumë ndyra dhe acid laurik, vaj kokos indihmon kundërënje se flokut. Me afton da duke masajuar kokën për të lënë disa herë një javë. Që valua një rol kryesor në rënjë e flokut. Të tjera fruta dhe perimet që përmbaj në më shumë të enzim janë spinaci, lakra, mollët dhe frutat e pyllit. Turmeriku është një nga erëzat më kuruese të kuzhinës që i vjenë ndihme edhe flokut. Studimet kanë të se turmeriku arin të ullë hormonet të cila shkaktojnë rënjë të flokut, ndaj mund tjetë një alternativë shumë e mirë për ju. Simboli vjeshtës është kungulli. Majgjin ti mund të shikoni edhe në flokun të uaj. Kungulli është i pasur me zinc, hekur, magnez dhe antioksidues të tjerë që ndihmojnë në rritjen e shëndechme të flokut dhe parandalojnë gjithashtu edhe rënjen e ti. Prandaj në djetën të uaj nuk duhet të mungoj në këto përbërës. Salmoni Duke ngrënë në proteinat që përmbajnë shëndetin më të mirë të flokut, zjedhja e duhur është salmoni, që të ndihmoni në përmirësimin e shëndetit të flokve, falë vitaminave dhe acitave ndyrore omega 3 që i përmbajnë me shumitës. Mjalti Trajtimi skalpit të kokës me mjalt përmirëson pamin e flokve të dobësuar. Arrat dhe farat Omega 3, omega 6 dhe antioksidantët që përmbajnë arrat dhe farat Janë shumë të rëndësishme për flokun. Konsumimi i rregullt i tyre do të çojë në uljen e rënies së flokut dhe fuqizimin e shëndetit të tij. Prandaj në dietën tuaj nuk duhet të mungojnë këta përbërës ushqimor, të cilët janë të një rëndësie të veçantë për shëndetin e tyre. Eshtë er pasojë tregoni të kujdesshëm me gjendjen tuaj shëndetësore dhe mos evitoni problemin, të cilat shfaqen me kalimin e kohës. Tregohuni të kujdesshëm me ato që zgjidhni të përdorni për të mbajtur një shëndet më të mirë të flokut tuaj është shumë e rëndësishme që disa e erë një javë të bëni një pastrim të dur të tuaj me maskat dhe recetat të ndryshme të cilat e ushqen dhe fuqizojna të brenda normës. është shumë e rëndësishme të mos në glizhoni shenjat që floku juaj është duke dhe në, pasi në të kunder problemet do të shfaqen dhe rënja do tjetë e pa e vitueshme. Ushqivin ka një rol në disi të veçant për shëndetin më të mirë të flokut dhe të imunitetit tuajt. Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mos zëvëndësojnë në këshilat e ekspertit të shëndetit ose ofruesit të kujdesit shëndetsor. Dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat para pra këndër veprimet ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta të këtë video, do juftoj ati bunit like dhe ta shpërndani atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.